Mik Festival ka vijuar në ditën e 4 dhe të fundit, me të tjera surpriza. Në fshatin turistik Zarosh këtë prespës, violinisti Olen Cezari me 2 miqtë e tij ka mbajtur një koncert me veprat më të njohura ndërkombëtare. Olen Cezari pas kësaj performance të shkëlqyer, shprehet i mahnitur nga ky fshat ku performoi. Kisha dëgjuar pas se kisha parë ndonjëherë. Kam ca miqtë mi në Rom që janë fiks nga këtu dhe punojnë në Rom dhe unë i them gjithkohës, po çfarë bëni në Rom? Thotë, shkoni atje, thotë, hapni në restoran, bëni një gjë, thotë, Imba Mula, gigantja, ka bërë këtë iniciativë gigante që fillon dhe bjen artistët, bjen publiku, bjen njerëzit që ne të njohim këtë prallë të Shqipërisë që asun nuk e njoh. Hera parë që vija në këtë rrugë, hera parë që kuptoj që ka një ishull në mes të ishit, në mes prespës. Janë çuditëra, po është e vërteta, ne gjejmë botën dhe nuk njohim vendin tonë. Skenat e botës janë skenat e botës. Shqipëria është Shqipëria. Ne bëjmë çmos që të promovojmë Shqipërinë nëpër botë. Po ftojmë botën të vit na vizitoj që ta kuptojnë dhe të huajt se çfarë vlerash kemi ne si kom, jo vetëm si njerëz, po dhe si natyrë. Mbërrita kur hëna reflektonte në liçen, vende magjike, të mrekullueshëm. Këtu ndjeva si në Itali, jemi shumë të ngjashëm. Ndjeva si në shtëpi. Kontakti i afër me njerëzit gjatë koncertit më bëri të përjetoj emocione të dyfishta. Ndërsa në pjesën e parë të ditës, në ishullin e Maligradit, zërat e ëmbël të 5 vajzave të ansamblit Zana nga Kosova u pëlqyen shumë nga publiku. Në mbyllje të këtij eventi, duket se dhe pritshmëritë organizatore të edicionit të 4 të Mik Festival, sopranës Imba Mula, u përmbushën. Me modestin më të madhe po them ishte një freski vërtet i atmosferave të ndryshme, gjuve të ndryshme, zhanre të ndryshme muzikore, artistë mrekullueshëm që u gjitën në skenë, në Kosh, në Prest, në Rehov. Jam vërtet shumë e lumtur. Përfundimisht më pëlqen shumë të jem dhe spektatore. Mendoja që skena është gjëja më e bukur, por nuk ka gjë më të bukur që të shijosh artin e artistëve të tjerë. Edhe sot jam ndier krenare për to. Ky është viti 4 që Mik Festival mbahet në qarkun e Korçës, ku jo vetëm performojnë artistët më të njohur shqiptar, por ata sillin me vete edhe një mik të tyre nga jashtë vendit. Synimi i këtij festivali është dhe njohja e vlerave kulturore dhe historike të vendit tonë jashtë kufirit.